Përveç kësaj, Po s'kishim gorgonzola edhe me kushte shtëpiake. Greta, edhe për fund, këto pasta janë të bëra me miellin e grurit me cilësinë më të lartë, Premium. 100% grano, që nënkupton që është pasta me cilësinë premium në të gjitha vendet dhe ne kemi fatin që me i pas këto në Shqipëri përmes Ola Pasta. Unë jam Kaq. Rritur me këto pastat nga Italia edhe më besoni, janë super delicioze. Tani erdhi momenti. Po, nuk një E kemi edhe. Okej. Një, dy, tre. Tre. Sepse dja... Sepse djathi është djathi, po. Kjo ishte. E këto e pin Joela, kur punesh. Edhe mund t'i provoni, hajdeni. Për ndryshe, prezantimi në gotë na dështoj për shkak se këto janë ditali rigati. Është djathi. Ushi me lëng mishi hajmë. Gjeloza! Plasni! Prezantimi shumë i bukur.